Një ndër zonat më të prekura nga përmbytjet në qarkun e Shkodrës gjatë këtyre ditëve ka qenë edhe fshati Trush, i njohur si një zonë me prollimtari të lartë bujqësore. Rreshtet e dendura dhe rritja e nivelit të ujërave kanë shkaktuar përmbytjen e 10 hektarëve tokë bujqësore, duke vënë në vështirësi banorët e zonës. Edhe pse situata paraqitet më e përmirësuar dhe niveli i ujit ka nisur të bjerë, sipërfaqet e konsiderueshme tokë vijojnë të mbeten ende në ujë. Ndodhemi në fshatin Trush, i njohur si një nga zonat më bujqësore të Shkodrës, ku përmbytjet e fundit kanë shkaktuar dëmet e mëdha kryesisht në tokat bujqësore. Siç shihet pas meje, sipërfaqet e tëra janë mbuluar nga uji, duke rrezikuar prodhimet dhe të ardhurat e 10 fermerëve. Sa ka që autoritetet vendore kanë qenë në terren për të monitoruar situatën dhe për të vlerësuar dëmet e shkaktuara. Ata u bëjnë thirrje banorëve të tregojnë kujdes dhe të shmangin lëvizjet në zonat e përmbytura deri në normalizimin e plotë të gjendjes.